Ndërkohë edhe njëherë do të kthehemi drejt për drejt pranë Thumanës, atje ku kemi kolegen Marsela Karapanço, si kundër ne informuam edhe më herët zhvillohet ceremonia e homazheve dhe ju jepet lamtumira e fundit banorëve të cilët humbën jetën nga tërmeti orëve të para të mëngjesit. Po Marsela, aktualisht çfarë po ndodh? Ka nisur ceremonia? Me qindra të afër, miq, familjar, njerëz të njohur e të panjohur, ka shkuar gjatë gjithë këtyre minutave arkmortëve, familjarëve të tyre për të shprehur ngushëllimet sot në këtë ishkin e madh të improvizuar që shërbente në qendër të Thumanës. Janë ngritur disa çadra për të mbajtur poshtë tyre 9 trupa të pajet, 6 të familjes Cara dhe 3 të familjes Greku. Janë me një bilanc tragjik nga tërmeti i 26 nëntorit, ndërkohë që pritet që përcjellja për në banesën e fundit të bëhet pak më vonë, rreth orës 13 është menduar, ndërkohë që nuk kanë munguar edhe drejtues të institucioneve politikanë, cilët kanë shprehur ngushëllimet e tyre për familjarët për këtë humbje kaq të madhe të dy familjeve Greku dhe familjes Cara, që ka sjellë bilancin më tragjik këtu në Thuman, përsa i përket shuarjes së familjeve të tëra me 9 persona vetëm për 2 familje. Në total kanë qenë 24 jetë të humbura në Thuman dhe rënojat e tërmetit së martës kanë marrë me vete edhe fëmijë të vegjël të moshës 5 dhe 7 vjeç, por edhe nëna të përqafuar me vajzën e saj, por edhe një fëmijë tjetër me të familjes Vata, vetëm 7 vjeç. Bilanci ka qenë vërtet tragjik dhe sigurisht edhe situata në këtë moment që flasim është tejet e trisht, e nder, edhe e pabesueshme her pas here edhe për vetë familjarët, cilët pavarësisht se mundohen të jenë të fortë, plithmat që nxjerrin nga zemra e tyre, vajtimet që ata kanë, duket se i trajtojnë dhe lotët që kanë në sy, duket se nuk do të mjaftojnë për t'i përcjellë ata për banesën e fundit, pasi 6 antarë të familjes Sara dhe 3 antarë të familjes Greku nuk do t'jenë më, ato dhanë jetën e tyre poshtë rënojave, duke mos mundur të dalin me rrahje zemre prej andej. Duhet thënë gjithashtu se ne jemi në pritje edhe të kryeministrit Edi Rama, i cili informojmë se është duke mbërritur për pak momente, gjithsesi për 2-3 minuta besoj kryeministri Rama do të jetë i pranishëm për të bërë homazhet për familjet të cilët ende nuk kanë përcjell nga Thumana, kanë dalë edhe arkmor të tjerë që janë përçuar për në banesën e fundit për gjatë ditës së djeshme, ndërkohë që sot përcillen për në banesën e fundit 9 trupa të tjerë të pajet. Ndërkohë Marsela, ditën e djeshme IKMT ka ndërhyrë për të shembur edhe 2 pallate të dëmtuara që sollën edhe viktimat. Po, Vjoll, ka pasur një ndërhyrje, ato rënoja të cilat morën jetën e 24 personave në Thuman nuk janë më me kokën të ngritura, pra nuk janë më kryeneqe në ato rënoja, ato janë shuar, janë shembur dhe bashkë me to kanë marrë edhe jetë pafajshme në të martën e kësaj jave, duke bërë që bilanci të jetë tragjik. Ndërkohë që ne jemi në pritje edhe të zotit Rama, duhet thënë që aksioni IKMT-s Vjollë nuk ka vijuar vetëm me dy pallatet, por edhe me pallatin e tretë që ka qenë shumë pranë tyre, pasi ka pasur dëmtime të mëdha dhe gjithë zona pritet të rrafshohet për shkak sepse ka një urdhër evakuimi nga e gjithë zona. Ka pallate të tëra të cilat janë të pabanueshme, duke sjell një numër të reflektuar në kampin, vetëm në krahun tim të djathtë, pak metra larg rënojave, rreth 1000 persona janë detyruar që të lënë shtëpitë e tyre në Thuman dhe të bashkohen këtij kampi. Por nga informacionet që kam mundur të siguroj nga zyrtarët të cilët po shohin mbarvajtjen e kampit, kam informuar se deri më tani janë 16 familje të cilët janë larguar nga kampi për gjatë ditës së djeshme për t'u strehuar. Njëta praktik pra do të ndiqet edhe më tej, ndërkohë që kryeministri Rama së bashku me zëvendës kryeministrin Erion Braçe, me kryetarin e Bashkisë së Krujës Artur Bushin, deputetën e zonës Eglantina Gjermeni dhe të
tjerë figurat të Partisë Socialiste janë duke kryer tashmë edhe homazhet në nderim të 9 jetëve të humbura nga tërmeti i së martës, përkatësisht për familjen Cara dhe për familjen Greku. Janë 9 persona të cilët kanë humbur jetën dhe që familja Greku përbëhej nga pëllumb Greku, bashkëshorti i Çelike Grekut dhe Sajmir Greku, djali 37 vjeçar i cili ishte kthyer nga Belgjika për të kaluar disa ditë pushimi me prindërit e tij, por që fatkeqësisht edhe pse doli me shenja jete nga rënojat nuk mundi dot t'i mbijetoj plagëve, ndërkohë që dhimbja e familjarëve u bë edhe më e madhe me humbjen edhe të prindërve. Ndërkohë në familjen Cara kemi 6 persona: Almir Cara, Erisa Cara, Hasan Cara, Fatmira Cara, Sadajana Hysa dhe Anthi Cara. Ndërkohë që 3 persona të tjerë pasi në pallatin 5 katësh kanë qenë 2 familje, një në katin e 5 dhe një në katin e parë të familjes Cara, pra 2 familje në të njëjtin pallat dhe bilanci ka qenë tejet tragjik për këtë familje. Po Marsela, mirë, unë të falenderoj edhe një herë për këtë komunikim të drejtë për drejtë.